se takimi rastësor me një libër të mirë mund të ndryshoj fatin e një njeriu. E megjithatë, takimi rastësor i një libri të mirë me North King mund të ndryshoj vetëm fatin e librit. Ndjekim North King! O si na laroft. Sa zina është mërzit Migeli se vdis? Ishtë i rirë, opta? Po këshu tha lullet rinis, sa vjes ishtë? 98 vjes? 98 vjes i rirë, o sërë, se i të folë? Po që anë ta familja vampirar si jetojnë 2000 vjetë? Nese, po sigurisht punë për Migeli në shkri aeroportin o fenomen, nuk do shkoju në varim. Zbohet fjallë, vetëm se kam lënë zetin personal për vaje filtra, kështu se dhe ikim avion normal. Po, po, sot bëj rruga, rop. Po, po, unë këtu jam, shiko. Po, se dio 4 orë, tash për të presë, sot hapet geti e po futëm atje. Më falë se isha të fullë, si e. Okej, sorry, nuk ka problem se edhe unë nuk e kisha menjen, po shikoja për gejtin? Saj të fol, mora. Po shikoj për getin, geti ta ketë për derë se e shefti më lepërush. Ma di unë propozoj, mos ta shosh, histi getin, po geti të shoft Europe. Thank you. Ska gjarë. Je shumë i sjellshëm. You're so funny. Sa? Sa thot për? Funny, këshu, shaka gji, cool i lezeqëm. Ha, rafshëft, rafshëft. Rëfsh, vazhdo, vazhdo, shif geti, s'ka problem. O, si gatë, shiko, kur ta lash Rolls Royce-in, mos ma laj me uj normal, laj me uj me gaz. Po, me uj me gaz, me limon, fenomen. Po, se e në le, la parosa me la me uj normal, sesbet. Jali, mua nuk me bëjmë përshtypje këto, makina, gjërat e shtrejta, jam vajzë, me këmbëm tokë, e rritur në fshatë. Nga fshati jemi gjithë, pse, ku kujto se ka linë, mes Parisit, edhe nga fshati këna linë, por ama, jemi si ti, fshatar të azhërnumë. U, me si më kujtove fshatin, në më falje, se pëndërhy ka shumë, se kam harru i gjo. U, Alfons, kam harru gomarit, e kam harru në blok, o, zigat, kur zirum. Po, me rësojt e vila, mos më lati se e kam merak. Më falë, për të bëj një pytje? Po, lepurush. Keni gomar ju? Po, kam i gomar, nuk është gomar normal, është special, se është i shartu me poni dhe me kallë. është këshu limitet e dishën, ja kam ble një bilioneri arab, është fantastikër, hanë vetëm pomodorini dhe pinëshisha, gjithë ditën. Qyqja, po kësë qenë ka gomar, qenë ka luan, e pas ka kostë në civilë? Po, rëp, të babë civile ka, po i kam sjeft dhe jam këshu kanibalist, rëp, i kam sjeft kafsht. Këshu, si thonë. Animalist? Po, feminist. Edhe kam shumë kafsht, i kam mace, sen, lop, kam dhe një anakonda, rëp, që e maj për bërzlit, kur së mselin lekt, ja isoj të anakonda. A, ti pas ke kopë zoologjik? Po, për ty, lepurush, po dush fus dhe majmuna, rëp, të mush me majmuna. Majmuna? Po, rëp, majmuna të vezin, mëj, si të në gjajnë, sa ty të amur, rëp. Qyqja, qyqja, a vash mërdjal. Pse, mëj, se ka? Usta di emrin ty, këthot, kalamaj, je mirë ti? Fare, mëj, lesht emrin, sa njerës janë martu, pa i pa ftyrën njëri tjetrit. Si gërvish me fitor, rëp, ju ka dalë përvoje për sëri. Kurse... Me mu, lepurusht, ka ra, who wants to be a millionaire, rëpt. Mua, s'me impresionojnë leket. Ka drejt, për për se regullojnë. Alfons, gomarin, po, vej fjongot kuqe, ma nis për Milano se jam transit, po, rëpt. Po, po, thuj mirë genit, ati se sheshtë masjelin. Po, edhe, më falë, si e kini emrin? Sara K. Sara K?
ti duhet ta kishe Sara P, moj lepurush. Nise. Merra te fenomen, ma nisë tu se du t'ja bëj dhurat saj lepurushet, po do t'i bësh tatuash të bysh, sa? Sara K. Forever, edhe i zemër. Dakord? Po t'vjet gëmari, rëft. Shiko, jeni shumë djali mirë, jeni i sillshëm, faleminderit, por më duhet të ik tani se duhet të shkoj te gate. Po, për ku po shkon Europë? Amerikë, po ju? Ne po ikim për Meksikë se na ka vdekë djali i ri, lule të rinis. O, oh, ngushëllime. Ça moshe kishte? 98. Po janë shumë familje vampira, jetojnë. Kjo jam unë. Please make your way to the gate now. Kjo jam unë, duhet të iki tani, gëzohem. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Gëzohem. Shnet. M'fal, po ç'a po bën? As i gjo më lepër ushtash, mirupafshim. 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 Shnetër. Ore, ç'a do ti mor djalë? Po sa du, po është evidente lë ta kishim pi kafe se geti aty është. Po ja, e pim kafe, ne ç'a pastaj? Mase ne shkojmë hapim gatin e krevatit dhe fluturojmë në përdhom. Në avion, jo në krevat. Pse kaq pak vlerë japim jetës në Europë? Ti lejmë dorë jetën tonë shtrejt një piloti që mund t'jetë top topit. E të nësoj për leshërët, kur ne mund të shkojmë të fluturojmë safe të krevati me pupla mëndafshi indiane. Mm. Në një stek të butë si rejë të ropëtë. Më lejo mu t'jem pilotjot dhe të të qoj në ajer. Ti kim vim ku doj zemra. Të shosh parajsen, shosh tokën. Shosh qelin, shosh botën ropëtë. Qfar për shkrimi, për pak e humba. Po s'ke s'lejon me humë, jam si GPS, për të orientoj vetë. Ta shi lepuro, shiko, unë propozoj se ty një sekund. Vari ma lesh saj se aeroport, vari lesh të lapa lapë gjithë ditën. Shiko, të bëj pytje, sërë mendimi ke për Elon Musk, për shemë. Një sekund, se për shemë, një sekund, se më duke se po e humba avionin. Por avionat ikin e vino lepuro, unë të shojnë Amerikë me zetë personal, o fenomen, a i njef njerëzit asin njef. The plane to America has now departed. Wow! Sa thot? Wow! Po unë e humba avionin, mërë djallë, që apë në këshu ti? Varin leshme. Ku të ikë unë tani? Ku të ikë është ti të vishë me mund Meksikë, për lepërush? Si Meksikë, po unë e kam për Amerikë, që Meksike? Po sa njërës ka kalu në Amerikë, gamuri, Meksikë, sa i të folë ti, o lepërush? Pas taj ty s'do të prekin kam tokëm, ti do shkosh në ajer. Plus, që me sa po vera unë, je stresu shumë. Ke nevoj për ja pushime në Cancun, shkojmë bashkë, provojmë ato hotelet me 72 yjet, dhe kalojmë shumë bukur. Jeta është e bukur, do të ashi është.